Mirë se vini në kanalin ton, gatim, art dhe shije. Përshëndetje, do të bëj sot një recetë që është shumë e mirë, sidomos për darkë, dhe pikërisht byrek me kunguj të njom, por është byrek pa peta, është byrek me miell misri dhe miell gruri. Atëherë do të më nevojiten 2 filxhan çaj miell misri, un kam zgjedhur të verdh, por mund të përdorni edhe të bardh, 4-5 kunguj, të cilët i kam prerë në rende, një gotë e çajit gjithashtu me miell të bardh, 2 kokra vezë, një gotë e madhe qumësht dhe vazhdojmë nga puna, 2 vezë i hedhim në një tas të madh, i shtojmë një lukë krip dhe një lukë piper. Shtojmë edhe vajin e ullirit, gati një gjysmë gotë vaj ulliri, sepse ky vaj do të mjaftoj për të gjithë tavën, nuk do të përdorim vaj tjetër. Mund të përdorni edhe vaj misri, por vaj ullirit është edhe më shëndetshëm e bën edhe më të shijshme. Atëherë vazhdojmë me përzierjen, i shtojmë edhe qumshtin, një gotë e madhe qumësht, dhe do ta përzijmë derisa të bëjmë një masë homogjene. Ndërkohë, në një tas të madh do të shtojmë një filxhan çaj, pra nga këto filxhanat e mdhënj, miell gruri. Dhe më pas do të shtojmë 2 filxhana miell misri. Nuk e bëj vetëm me miell misri, sepse do të dalë shumë e ashpër, por mielli gruri disi e zbut pak dhe do të dalë goxha e but. Do të shtojmë edhe një pako fryrës ëmbëlsirash ose një lukë sod. Atëherë masën që përgatitëm pra me vezët dhe qumshin do ta hedhim në miell. Dhe do të vazhdojmë të përzijmë derisa të na bëhet një masë jo shumë e fort, por një masë që do të derdhet me lehtësi nga tasi. E përzijem, shtojmë kungujt, të cilët i kam ngrirë në rende dhe i kam lënë derisa të kullojnë lëngun apo ujin e tepërt. Ndërkohë do të bëjmë gati tavën, të cilën e spërkasim pra me vaj ulliri. E hapim mirë në të gjithë tavën dhe do të hedhim brumin, kjo është rrasia e brumit që do të na duhet. Të shkëputet nga tava. Nuk duhet i fort që të hapim me duar, por duhet i but. E shpërndajmë mirë në të gjithë tavën. Dhe fusim për ta pjekur në 30 deri në 45 minuta në 200 gradë. Kjo është në varësi të sobës. E spërkasim pak dhe lart me vaj ulliri dhe fusim të piqet. Kjo është edhe pamja përfundimtare. Ka një shije dhe një aromë shumë të mirë. Unë ju sugjeroj që ta provoni. Do ta presim, mund ta prisni në mënyrën që ju dëshironi, un po e pres në 4 ore. Është një gatim që nuk të merr shumë kohë, por shija është e mrekullueshme dhe gjithë familja besoj do të jenë të kënaqur me këtë lloj mënyre që është përgatitur ky byrek. Gjithashtu, kungulli i njom shkon shumë me piperin, kështu që mos e neglizhoni këtë pjesë. Do t'i japi shumë shije. Është pak e nxehtë. E mira në fakt do të ishte të ftohej pak dhe më pas ta servirni. Ka një ngjyrë shumë të bukur, një ngjyrë të verdhë, për shkak edhe të miellit të misrit që përdorëm, të verdhin pra. Unë duhet t'ju rikujtoj të na ndiqni në rrjetet tona sociale Instagram dhe Facebook dhe gjithashtu të na bëni subscribe në kanalin tonë për më shumë video. Faleminderit që qëndruat me mua. Kalofshi bukur.